Mirë, kthehemi në studio, do shkojë direkt në një lidhje me kolegun Edison Vatnika, i cili e ka ndjekur edhe gjyqin Gërdeci, pak minuta më parë. Edison, ndoqëm edhe deklaratën që dha vet ish ministri i mbrojtjes së bashku me avokatin. Çfarë than palët ditën e sotme dhe çfarë u vendos? Po, Anila, të përshëndes edhe unë, ka qenë një seancë që ka filluar prej orës së 10, që ka pasur një ndërprerje në mes për shkak të një tërheqje për në dhomë këshillimit të gjyqtares Irena Gjoka, për të cilën ka pasur mbi kërkesat e zotit Mediu dhe avokatëve të tij për të kryer një ri akt ekspertim të ri të dëmit ekonomik të shkaktuar në tragjedinë e Gërdecit. Në akt ekspertimin e vitit 2009 është ka rezultuar shifra që i ka kushtuar një dëm nga përllogaritja e çmimeve 8.6 milion dollar dhe dëmi nga shpenzimet për transport rreth 60 milion lek të reja. Në fakt ka dashur vetë në seancë gjyqësore dhe zoti Mediu që të ketë edhe një reakt ekspertim të ri, por një kërkesë e tillë është rrëzuar nga gjykata e posaçme, por është vendosur në fakt që ekspertët të cilët kanë bërë dhe dëmin, kanë përllogaritur dhe dëmin ekonomik të shkaktuar, të thritën në seancë për të pasur edhe ato debatet mes palëve, pikërisht avokatëve, mbrojtës të zotit Mediu dhe vetë ekspertëve në fjalë, të cilët do të llogarisin si e kanë nxjerrë dëmin, në çfarë kushte, cilët kanë qenë gjitha përllogaritë që kanë bërë për të nxjerrë dhe dëmin në fjalë që është 8.6 milion dollar. Sigurisht që ka qenë një seancë tensionuar mes avokatëve të zotit Mediu, vetë Mediu dhe familjarëve, konkretisht të Zamira Durdës, ku në fakt kanë pasur edhe tone të larta në seancë, ku vetë Zamira Durda ka humbur durimin, duke u shprehur që e ka fajin prokuroria që nuk të ngrej akuzën e vrasjes. Ndërkohë kujtoi këtu që zoti Mediu është vetëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës, shpërdorim detyrë dhe shpërdorim detyrë në kuadër të ligjit ushtarak. Sigurisht që debatet kanë qenë mbi ekspertët konkretisht të fokusuara, pasi ka dyshime sipas edhe vetë mbrojtjes së zotit Mediu, ku ekspertët janë thonë nga KLSH-ja, Ministria e Drejtësisë dhe nga Ministria e Financave. Sipas avokatit ligori, pyetjet drejtuar ekspertëve janë tërësisht juridike. Pjesa më e madhe e pyetjeve ka natyrë juridike dhe jo natyrë teknike. Nga ana tjetër, ligori shpërë se është absurde të japim ekspertët përgjigje juridike, për shkak se kompetenca është prokuroria dhe gjykata në këtë fush, dhe nuk janë ekspertët. Nga ato se çfarë kanë kërkuar pikërisht është kryer një ri akt ekspertimi të ri kontabël dhe tre ekspert të fushës, ku si pas zotit Ligori, asnjë nga këto persona nuk ka qenë me licencë të pajisur për të kryer dhe profesionin e ekspertit, por kanë qenë pjesë të fushave të tjera të cilët kanë arritur të kryen edhe akt ekspertimin kontabil, për të cilën edhe gjykata e tashmë ja rrezoi. Edhe në daljen pas seancë gjyqësore, për cilën është caktuar seanca rradhës me datë 29 ora 9, ku do të bëhet thirrja në fakt të gjithë ekspertët, do të gjenden në adresat elektronike të banesave të tyre, do dërgon komisariateve dhe drejtorive vendore me qëllim lajmërimin e tyre për të paraqitur me datën 29 në gjykatën e posaçme. Pas daljes, zoti Mediu sigurisht shqiptoi edhe një herë të gjithë procesin që sipas tij po bëhet vetëm një proces i padrejt, për shkak se ai ka qenë gjithmonë i gatshëm për t'u përgjigjur drejtësisë, por jo në këtë lloj forme që nuk ka të drejtën dhe të gjitha kërkesat janë të rrëzuara. Vijon të qëndroj dhe të mshoj fakti se ministri nuk ka lidhje me situatën Gërdecit. Ministri është një rol tjetër civil, cili nuk ka për detyrë, por janë personat e tjerë të cilët janë caktuar, më themi, poshtë pozicionit të ministrit, të cilët merren kryesisht dhe konkretisht me zonën e Gërdecit dhe me të tilla punë të cilët janë pikërisht nën varësi të Ministrisë Mbrojtjes. Po, Edison, në fjalën e tij, ministri ish ministri Mediu tha që do donte që të kishte kamera, për cilën pjesë të procesit e kishte fjalën që i referoi? Për të gjithë procesin, Anila, në fakt, për gjithë procesin që në momentin e parë ka kërkuar që gjithë seancë gjyqësore të bëhet transparente, të paraqiten në kamera, të pavarësisht se ka qenë edhe, mund themi që është në interes të gjithëve, të paktën
për ta pasqyruar një proces të tillë pikërisht për tragjedinë e Gërdecit, por gjykata nuk është prehur në lidhje edhe me këtë kërkesë të tyre. Nuk e di se çfarë ka konkluduar më pas gjykata, por për sa i përket procesit që të ndiqet me kamera apo jo, sigurisht për këtë nuk është prehur. Nga ana teknike është e mundur për shkak se gjykata ka hapësira të bollshme në mënyrë që kolegët të vinë dhe të ndjekin kush ka interes për ta transmetuar gjyqin në gjykatën e posaçme, por kjo është vetëm në dorë të gjyqtarës së çështjes Sirena Gjoka. E qartë. Edison, faleminderit shumë për raportimin, punë të mbarë në vijim.